Një tramvaj me emrin Dëshirë ku bashkohen forca dhe dobësia, e vërteta dhe gënjeshtra, morali dhe immoraliteti, mirësia dhe ligësia, një skenë ku dashuria, morali, familja, të gjitha provokohen, por në fund e vërteta mbizotëron. Është shfaqja Tramvaj me emrin Dëshirë, e vënë në skenë këtë të hënë Artur Bina nga aktorët Dina Musanovic, Albanukaj, Igor Skvarica, Matea Mavrak dhe Noa Jugo. Vendosja në skenë e kësaj vepre ikonike u krijua si tem diplomë aktore Dina Musanovic në departamentin e aktrimit në Akademinë e Arteve Performuese në Sarajevo. Pjesa është shkruar në vitin 1947 nga dramaturgu Tennessee Williams dhe është një ndër më të suksesshmet e këtij dramaturgu. Tramvaj me emrin Dëshirë është shfaqja e radhës e festivalit të teatrit bashkohor Mediums. Kjo ngjarje kulturore mblodhi në kryeqytet artistë dhe trupa teatrore. Kurator festivali është kritik ndërkombëtar e kombëtar në 4 shfaqje duke përfshirë kryeqytetin me kalendarin artistik ndërkombëtar. Festivali i teatrit bashkohor është një platformë që synon të rrisë ndërgjegjësimin dhe interesin për artin teatror në Tiranë përmes shfaqjeve bashkohore ndërkombëtare, të nxjerrë dialog profesional, të edukojë audiencën në nivel artistik dhe estetik. Kjo ngjarje artistike synon të kthehet në një iniciativë të përvitshme dhe me një ndikim afatgjat në rritjen e audiencës si dhe në rritjen e numrit të artistëve dhe bashkëpunëtorëve të përfshirë. Festivali do të ofrojë më shumë mundësi për artistët e rinj dhe për qytetarët artdashës.